Përshëndetje. Konferencën e sotme për shtyp dua ta nis me aktin e rënd të formalizuar dijen kuvendin e Shqipërisë për kalimin e pronave publike në funksion të një skeme tashmë të mirë konsoliduar të kësaj qeverie në bashkëpunim me mafinë e pronave dhe me të ashtu quajturit investitor strategjik që nuk është gjë tjetër veçse bashkëpunimi midis një grushti oligarkë shqiptar me politikanët e korruptuar të kësaj qeverie. Është e njëta skemë si skema e inceneratorëve, është ligj me porosi apo vjedhje me ligj. Para disa javësh, ndërkohë që ky ligj po diskutohej në Kuvendin e Shqipërisë, në mënyrën tashmë të njohur të përpjekjes për të fshehur të vërtetat, çka e pam edhe tek ligji për amnistinë, ku pretenduan për një kohë gjatë që nuk do të përfitonin të korruptuarit dhe më pas u zbulua se afro 100 korruptuar të dënuar nga SPAK-u dhe GKKO-ja përfituan nga amnistia, edhe këtu pretendua fillimisht se do të ishte thjesht një transferim drejtorie nga një ministri në ministrin tjetër, ku ndërkohë tinzisht u futën dispozita ligjore të cilat mundsojnë që përmes tjetërsimit në forma të ndryshme, ankandit, shitjes, këmbimit, pronat publike të vijen në dispozicion të transaksioneve të caktuara. Në këtë mënyrë, si pas sinjalizimeve të para që kemi, prona me vlerë në qendër të Tiranës do të vijë në dispozicion të personave të shpallur non grata pikërisht për shkak të korrupsionit dhe pjesëmarrjes së tyre në krim të organizuar dhe në ndikimin e paligjshëm në procese zgjedhore. Të tjera prona me vlerë, prona publike për momentin me statusin pronë publike, do të vijë në dispozicion të oligarkëve që po rënojnë bregdetin dhe po ndërtojnë pas një transparencë duke zbardhur, duke pastruar parat e korrupsionit qeveritarëve nga vlora në bregdet në qendër Tiranës e kudo tjetër. Ndaj, dua pikë pari dhe mbi gjitha të bëjt qartë se Partia Demokratike që denoncoi këtë aferë sapo u publikuan të dhënat e këtij projekt ligji tashmë të miratuar dje nga votat e mazhorancës socialiste, nuk do të ndalet, por do të çojë këtë çështje në çdo instancë ligjore, kushtetuese dhe penale për të pamundësuar që mafia e pronave dhe bashkëpunimi midis oligarkëve të korruptuar shqiptar dhe zyrtarëve të korruptuar shqiptar të shkaktoj këtë dramë të dyfisht. Në rast të parë duke dëmtuar interesin publik shqiptar, duke tjetërsuar pronat publike shqiptare, në rast të dytë duke vazhduar një krim të rënd i cili kryhet mbi pronarët shqiptar, mbi ata të cilëve ju është tjetërsuar prona nga regjimi komunist, më pas nuk kam përfituar dot asë këthimin e pronës dhe asë i kompensim me vlerën e ligjit, por kam parë se si prona tashmë me statusin pronë publike, në vend që të t'i nështroheshin një analize dhe më pas të përdoreshin për kompensimin e drejtë pronarëve, janë grupuar në të ashtu quajturën korporat të investimeve strategjike dhe tashmë çfarë ka mbetur, po i drejtohet kësaj tjetër afere, këtij tjetër mekanizmi që ka një dhe vetëm një qëllim, të bashkëndaj përmes një skeme korruptive vlerat e pronave publike mes një grushti oligarkësh dhe zyrtarëve të korruptuar shqiptarë. Njësoj si në aferën e inceneratorve, kjo maskohet gjoja me interesin publik. Njësoj si në aferën e inceneratorve, kjo s'ka asë një lidhje me interesin publik, por është një zhvatje e pastër që i bëhet pasurive publike të vendit. Për këtë arsye, Departamenti Antikorrupsion në Partinë Demokratike e ka vendosur këtë çështje në listën e prioriteteve që do të ndjekë në bashkëpunim dhe në partneritet me gjithë faktoret antikorrupsion në vend, që nga organizatat jo qeveritare, mediat investigative, partnerët ndërkombëtar dhe natyrisht me theks dhe destinacion të veçantë, strukturën e posaçme antikorrupsion për të parë përfshirjen dhe përfitimet e dyanshme të zyrtarëve të korruptuar shqiptar të çdo niveli dhe personave që fshihen pas kësaj skeme të pastër korruptive. Miratimi djeshëm me votë, njësoj si miratimi i amnistis para disa javësh, vetëm sa nxjerr zbuluar se
as Edi Rama, as qeveria ti, jo vetëm që nuk janë serios, po nuk janë në gjendje të formulojnë asgjë që është e pa korruptuar. Larg prej kësaj, ata vazhdojnë dhe këto muaj të fundit të mandatit tyre qeverisës, të zhvasin, të shpërdorojnë, të tjetërsojnë çdo pasuri publike dhe taksat e shqiptarve. Ky është Edi Rama, kjo është e vërteta e luftës kundër korrupsionit të shpallura me tamtame disa javë më parë. Fakti është që asgjë nuk mundet dhe nuk do ta devijoj rrugën 11 vjeçare të korruptuar të kësaj qeverie, përveç një përpjekje të përbashkët për ta larguar me votë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe një përpjekje të vazhdueshme për të çuar para drejtësisë dhe prapa hekurave aty ku askush s'u bën dot derman, as Edi Rama, as oligarkët, kudo që abuzon me paratë dhe me pasuritë e shqiptarëve. Kjo është çështja kryesore ku doja të vendosja theksin e vëmendjes sot. Për të tjerat i trajtojmë gjatë sesionit të pyetjeve përgjigjeve. Anesi Bërjame me Adysenjen, Zoti Basha, në fjallën tuaj deklaruar që do ndishnit çdo instancë ligjore dhe kushtetuese, do të thotë që do të dërgoni këtë ligj në gjykatë kushtetuese, ligjin për shkëmbimin e pronave dhe delegimin e pronave të privati? Kjo është një çështje në vlerësimin tonë rast par penale. Me gjitha të, unë do t'ja lë përgjigjen e kësa pytje, kohës pasit kemi një analist plot edhe nga Departamenti Antikorupcion, edhe nga Sekretariati Ligjori Partisë Demokratike. Nëse ka vënd për shkelje kushtetuese, jeni gatshëm që të bashkoni votat me deputet të tjerë të flukseve të tjera opozitare që ky ligj të rëzohet në kushtetut, me kushtetuese? Si që thash, pasit këtë një analist plot juridike, Partia Demokratike do të ndërmarë gjdo hap që gjykon se vlen në zhbërjen e këti ligji dhe në vendosjen e porositësve të këti ligji dhe zbatuzve të kësaj porosie para drejtësis penale. Zotit Bashar, me lërizën nga Syri Televizion, sot në 7 vjetorin e marveshje Suaj me Edi Ramën në marveshje të marveshjes të datës 17 maj, keni ju indjes për demokratët që keni lënë opozit? Kjo është një qështje cilës mund të rikëthehemi sa herë të doni. Unë ju kujtoj të këthejni në arkivat tuaja për shëndetjet euforike dhe frenetike të atyre që sot e sulmojnë këtë marveshje sepse nuk ishin listën e deputetet Partisë Demokratike. Pra ndaj mendoj që sa më shumë të përpiqemi të demonizojmë diçka që u kërkua dhe u shpallë si fitore nga ata cilve ju thurni ditë i rambe, ditë e natë, është më mirë të fokusohemi në sfidat e sotme dhe në objektivin e përbashkët për të larguar një orë më parë këtë qeveri dhe këtë kryeministër të korruptuar. Zoti Basha, Osman Stafa, News 24, kam dy pyetje. Më 17 maj 2020, Shqipëria u zgjua pa teatrin kombëtar, për cilin fakt ju jeni zotuar publikisht se ajo godinë nuk do shëmbëj dhe se për të shëmbër do duhet kaluar mbi trupin tuaj. Pse Zoti Basha e trahtuat atëhere artistët dhe teatrin kombëtar? Pyetja e parë. Premisa pyetjes suaj është e gabuar. Partia Demokratike ka mbështetur prej fillimit protestat në mbrojtje të teatrit. Ka qenë vetëm një forcë politike që ka qëndruar në krah tyre dhe si ka tradhtuar asnjëherë. Të kërkosh nga Partia Demokratike në opozitë përgjegjësinë për shemin e teatrit kur atë e bëri Edi Rama dhe Erjon Velia është në rastin më të mirë naivitet, në rastin më të keq liksi. Pyetja e dytë, Zoti Basha, ju ka disa kohë në fakt që tregoni veten, ose më sakt artikuloni publikisht trekëndshi i Bermudës duke referuar Berishës, Ramës dhe Metës si e keqja e Shqipërisë, po nga ana tjetër e tregoni veten si një figur anti-establishment. Zoti Basha, si jeni ju një person i tillë kur ju jeni produkt i kësaj politike 34 vjeçare, e cila është përgjegjëse për Shqipërinë në këtë gjendje që është? Produkti kësaj politike 34 vjeçare jeni dhe ju. E gjithë Shqipëria është produkti kësaj politike 34 vjeçare. Unë kam 20 vite në qeverisë, ajo që bën diferencën, ajo që bën diferencën është qëndrimi dhe rekordet që kemi gjithë secili prej nesh. A jemi njerëz që jemi përpjekur të ndryshojmë realitetin,
apo jemi njerëz që jemi pajtuar me realitetin dhe kemi përfituar nga ky realitet. Po pse? Dhe një sekond. Me etik. Bëre pyetjen, merr përgjigjen, pastaj nëse ke pyetje tjetër ndiqe. Prandaj, Partia Demokratike dhe unë si kryetar i saj sot qëndrojmë për një agjendë reformuese pikrisht për të lënë pas 34 vjet gërmadh politike si rezultat i vendosjes interesave personale të drejtuesve kryesor të shtetit dhe të politikës mbi interesat e publikut shqiptar. Është kjo nga e cila vuan sot Shqipëria. Shqipëria vuan sot pasojat e një politike tërsisht personalizuar që ka vendosur institucionet shtetërore në dispozicion të tekave dhe të planeve personale të kryeministrit, të ministrave, të kryebashkiakut Tiranës dhe kolegëve të tij, pra një grushti njerëzish që Shqipërinë e trajtojnë si pronë private. Është personalizimi i gjithçkaje, institucioneve shtetërore, i bërjes me porositë ligjeve, i debatit publik, në funksion cilit është edhe përpjekja e vazhdueshme për të personalizuar edhe domenin më publik që duhet të ketë shoqëria që janë mediat shqiptare. Është kjo kulturë politike e cila e trajton Shqipërinë si çifligun e tyre, së pari origjina e gjithçkaje të keqe në jetën e shqiptarëve dhe familjeve shqiptare dhe diferenca kryesore me Partinë Demokratike të Shqipërisë dhe mua personalisht. Në rekordin tim personal dhe rekordin e Partisë Demokratike qëndrojnë përpjekje të vazhdueshme për ta shkëputur Shqipërinë nga kriza ciklike që krijon kjo kulturë e vjetër politike. Dhe tash sa vite Partia Demokratike në ndrejtimin tim ka hedhur hapa konkret për t'i dhënë fund kësaj politike me pasoja fatale në Shqipëri. Si jepet fund kësaj politike me pasoja fatale në Shqipëri? Dhe për shqiptarët, dy janë shtyllat kryesore: transparenca dhe fundi i pandëshkueshmërisë apo barazia para ligjit. Në funksion transparencës, Partia Demokratike dhe unë personalisht kemi kërkuar, kemi bërë betejë në disa raste dhe ja kemi dalë, si në rastin e ligjit për dekriminalizimin, të vendosim standarde të cilat do të pamundsojnë që politika në Shqipëri të vazhdojë të jetë një biznes për një grupë politikanësh dhe të kthehet një instrument për ndryshim për qytetarët. Për këtë arsye kemi propozuar ligjin për vetëdijen e politikanëve, heqjen e imunitetit parlamentarëve, amendamentet për SPAK-un. Kemi propozuar dhe vazhdojmë të propozojmë diskursin publik dhe në rastin më të parë kur të jetë mundur dhe në diskursin institucional, ndryshime kushtetuese të cilat do të pamundsojnë që dikush të qëndrojë në pushtet për një kohë të gjatë, sepse pushteti korrupton, pushteti absolut korrupton në mënyrë absolute, siç është kufizimi i mandateve. Kufizimi i mandateve si një mundësi për shqiptarët që të përjetojnë të njëjtat të mira që qytetarët europian dhe qytetarët amerikan përjetojnë si rezultat i qarkullimit të elitave. Pra Partia Demokratike ka një koncept të konsoliduar ndryshe për vendin, është ajo që na diferencon me çdo forcë tjetër politike, sigurisht në diferencon mua me këdo që ka patur përgjegjësitë për këtë vend dhe i ka shpërdoruar ato përgjegjësi në forma dhe në mënyra të ndryshme, sepse s'mund të hiqet shenja e barazimit as midis të treve që përmendet, por fakti është që asnjëri prej tyre nuk përbën më zgjidhje për Shqipërinë dhe nuk mund të jetë zgjidhje për Shqipërinë. Ndërkohë që me platformën tonë, me hapat që kemi hedhur, Partia Demokratike ka treguar qartë që është në shërbim të interesit publik dhe jo në shërbim të interesit personal timin apo kujdo politikanit tjetër individual. Në fakt ka paguar një çmim të lartë pikrisht për të qëndruar në lartësinë e asaj që meritojnë dhe duhet të kenë shqiptarët: një politikë me fytyrë njerëzore, transparencë, barazi para ligjit, votë të lirë dhe fund pandëshkueshmërisë. Zoti Basha, sa e moralshme është kjo e gjitha çfarë ju thoni, kur e gjithë betejë juaj kundër këtij establishmenti ka nisur në momentin që janë cekur interesat tuaja personale, se ju keni bashkëpunuar me Ilir Metën, keni bashkëpunuar me Sali Berishën prej vitit 2005, ndjes, dhe tashmë në momentin kur Partia Demokratike nisi përçarjen, ju nisët këto akuza kundër këtyre të treve, por konkretisht dhe i Metës dhe Berishës, të cilit i keni pasur bashkëpunëtor. Sa e moralshme është nga ana juaj? Shkojnë, në ratë parë duhet diferencioni midis dikujt që ka qenë president, kryeministër, dikujt që ka qenë president, kryetar, kuvendit, kryeministër, dikujt që ka tre mandate si kryeministër, dhe meje, apo ekipit tim, që përpjekje kryesore ka pikërisht diferencimin me këtë kulturë politike. Dhe diferencimin me këtë kulturë politike kemi bërë edhe kur kemi qenë në qeverisje. Ajo është që na bashkon këtu në Partinë Demokratike, fakti që kemi
bërë përpjekjet tona, disa herë suksesshme, disa herë jo, por kemi një sens të përbashkët reflektimi, dhe ky sens reflektimi, ndryshe nga një pjesë tjetër, nuk na çon kok ulur tek cili do padron liste për të kapur një vend sigurt në zgjedhjet e ardhshme, por na çon te kërkesa për listat e hapura, në mënyrë që qytetarët dhe jo kryetarët e partive të vendosin për bërjen e parlamentit të ri. Kjo qasje ne na çon tek barazia e votës, në mënyrë që vota shqiptarëve të peshojë njësoj dhe jo kalkulime të vogla apo manipulime me gjendjen civile të caktojnë se kush do të ketë mandatin tjetër qeverisës dhe kush jo, tek votimi elektronik dhe numrimi elektronik, që vota e shqiptarëve të mos manipulohet, numrimi mos manipulohet, mos të jenë një grusht huliganësh, të cilët me pikatore vendosin se ku do shkojnë 5, 6, 7 apo 8 mandate që bëjnë diferencën midis qeverisjes dhe opozitës. Dhe në veçanti, në kushtet kur Shqipëria është zbrazur tek vota diasporës, por vota diasporës në mënyrë efektive dhe të kontrolluar, jo të kthehet në një skem tjetër gjigande manipulimi për të mbajtur në këmbë një qeveri që meriton të largohet një orë më parë. Pra janë veprat tona dhe jo fjalët që na diferencojnë, do të thoja bardhëzi, me ata që duan ta mbajnë Shqipërinë kështu siç është. Duan ta mbajnë Shqipërinë pa zgjedhje të lira, duan ta mbajnë Shqipërinë me lista të mbyllura, duan ta mbajnë Shqipërinë pa një instancë të aftë për të luftuar korrupsionin jashtë kontrollit tyre politik, duan ta mbajnë Shqipërinë si një pront përbashkët të një grushti qeveritarësh, një grushti oligarkësh, mundësisht që të kontrollojnë çdo aspekt jetës, duke përfshirë edhe presionin që i bëhet medias shqiptare, pra një Shqipëri që jo vetëm nuk ndryshon, po që paksohet, zvoglohet, shushet, varfrohet, poshtrohet dhe tallet. Pra kur s'ka qenë më e qartë diferenca midis një grupi njerëzish që duan status quo. S'ka rëndësi, njëri në qeveri, tjetri sapo e la postin e presidentit, tani qëllim kryesor ka të bëj sikur është demokrat i mbaruar që të marrë votat e demokratëve, ti çoj prapë tek Edi Rama, ti trafikoj atje. Këta janë njerëz që nuk ju bëhet vonë për asgjë tjetër përveç fatit të tyre personal, pasurimit të tyre, pushtetit të tyre dhe në rastin aktual frikës së të mërshme që kanë nga ora e llogarisë. Dhe përballë tyre, Partia Demokratike do të thoja qëndron si forca e vetme parlamentare, por fatmirësisht jo si forca e vetme politike, ka dhe forca tjera politike, ekzistuese dhe të reja, që kërkojnë një ndryshim rrënjësor. Ky ndryshim rrënjësor në pikpamjen tonë, siç e tregojnë edhe aktet tona konkrete, vjen përmes dy kolonave kryesore: çlirimit të zgjedhjeve nga kapja që i bën oligarkia politike prej shumë kohësh, duke filluar nga ndryshimet kushtetuese të 2008-s, dhe një drejtësie efektive ku qytetarët janë të barabartë para ligjit. Dhe që diferencat janë të plotë, me gjithë ata që flasin, se gjithë flasin për këtë çështje, Partia Demokratike nuk është thjesht se i artikulon këtë çështje, por i ka bërë këtë çështje prioritet të aktivitetit të vet institucional. Ndajnë kuvendin e Shqipërisë, qëndrojnë prej nëntorit të plotësuara iniciativa tona për reformën zgjedhore, iniciativa jonë për vettingun e politikanëve, për heqjen e imunitetit, të cilat i plotësohen paketës parë të reformës zgjedhore, ndërsa nga ana tjetër shohim se pas rënimit të Komisionit të Reformës Zgjedhore, e vetmja gjë që endet në terë është një farë bashkërendimi për të mos i hapur listat. Pra, ndërkohë që afrojnë zgjedhjet, ata që bënin si të marrosur nga pasioni për reformën zgjedhore, u kthyen në vegla për të shkatruar Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe për t'i dhënë Edi Ramës një dhuratë politike mos ndryshimin e kodit zgjedhor. Pra është e qartë nata me ditën. Ku qëndron Partia Demokratike e tregojnë veprat tona. Fjalët pastaj i merr era. Pyetja e fundit, sa kohë nuk i bëhet këto për 8 vite me një parti demokratike të bashkuar? Si do i bëni këto tani, zoti Basha, dhe pse nuk i bëhet gjatë këtyre 8 viteve? Pyetja kryesore që ju ishit në kryet partisë demokratike, çfarë ju pengoi? Shiko, është lehtë të përpiqesh të arrish në konkluzione bazuar mbi një, si më thënë, fush vështrim subjektiv të asaj që ka ndodhur. Fakti është që vettingun e politikanëve ne kemi propozuar që në vitin 2016. Fakti është që ne kemi prej vitit 2016 që kërkojmë reformën zgjedhore. Fakti është që ne kemi vite që kërkojmë heqjen e imunitetit parlamentarëve dhe vendosin e tyre para drejtësisë pa kushte njësoj si çdo qytetar shqiptar. Këto dhe shumë iniciativa tjera tregojnë se Partia Demokratike në përgjithësi dhe në leadershipin tim në veçanti
ka qëndruar koherente, pra nuk ka ndryshuar kurs sa i takon qëndrimeve të saj mbi ndërtimin e një shteti përmes një kulture të re politike, një politik me fytyrë njerëzore dhe institucione që ju kthejnë qytetarëve. Dhe që këto mos mbeteshin thjesht deklarata, ne hodhëm hapa konkret. Pa diskutim që këto realitete politike të ndryshojnë, duhet të kemi votë në kuvent për të ndryshuar. Unë nuk kam absolutisht asnjë iluzion se kjo votë do të vi këto 10 muaj të mbetur të qeverisë më të korruptuar, me kryeministrin më të korruptuar. Ndaj është e kot ta fshejmë, në fakt duhet ta shpallim që gjithë synimi ynë është sot që shqiptarëve, shumicës shqiptarëve që kërkojnë ndryshim, t'ju shpalosim një platformë të besueshme për ta gjetur këtë ndryshim te Partia Demokratike dhe natyrisht tek Alianca jonë e vlerave. Zoti Pasha i Sami Zyre nga Ora News. Në fillim të konferencës tuaj, pra ju folët për ligjin e pronave shtetërore, për ligjin e miratuar ditën e djeshme nga parlamenti. Përmendët personat të shpallur non grata që do të përfitojnë nga ky ligj, por edhe oligark. A keni arritur ende të konkretizoni emra, pra se kush janë këto persona dhe këto oligark? Indicjet fillestare të marra përmes denoncimeve që vinë Partinë Demokratike tregojnë se interesat personave të shpallur non grata për arsye të krimit organizuar dhe influencimit korruptimit të zgjedhjeve i kanë vënë syt Institutit Albanologjik në qendër të Tiranës. Kjo është prona që një nga mira prona që bie në këtë ligj dhe që po synohet përmes këtij ligji. Megjithatë, ne bashkë me Departamentin Antikorrupsion, me departamentin ton juridik, po bëjmë analizën e plot, e sigurt jetë që në momentin e parë që të kemi diçka që si më thënë është përtej dyshimit, këtë do ta bëjmë publike dhe do ta çojmë aty ku duhet çuar në strukturën e posaçme antikorrupsion. Zoti Basha, ka pasur një reagim? Po zhvillohet për disa orësh një operacion i SPAK-ut dhe janë lëshuar 43 urdhër arreste. Disa prej emrave janë të njohur, ju i keni të rënduar ndër vita. Keni një reagim? Dhe në operacioni është në vijim, dhe unë njësoj si ju e mora vesh përmes raportimit në media, sigurisht që mbështesim pas një rezervë dhe pas një kusht të gjitha veprimet e Birosë Kombëtare të Timit, strukturës posaçme antikorrupsion dhe gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Të gjithë e dim që krimi organizuar është një problem një gigant për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Të gjithë e dim që krimi organizuar nuk do të ishte në këto nivele nëse nuk do të ishte në bashkëpunim të hapur me qeverinë, kështu që për ne e rëndësishme nuk është diçka që, megjithëse mund duket si lajm i madh, duhet të jetë rutinë, që është aksionet ndaj krimit organizuar, por është përgjegjësitë politike për fuqizimin 10 rafish, 100 rafish financiar dhe të gjithashëm të krimit organizuar për shkak të kësaj qeverie, për shkak të këtij kryeministri. Shumë mirë, mirupafshim.